dua unë të bëj atë gjë. Asnjëri. Ti aty Po jo, ke kapacitetin aty, nuk e kam kapacitetin aty. Kapaciteti im është tjetër. Se çashtu është puna, se kam afrimitet me të, kam pas diçka edhe e këshyri tjetër qysh pive. Aty e kam unë forcën. Ajo mujt me nxjerr. Unë forcën e kam ke truri. Nuk e kam ke manipulimet, edhe te veprimet dhe te gjestet, me bë tjetrin me ndal nga vetja. Unë nervoz pak bona shumë e vërtet, po me nxjerr pe veti. Po të nxjerr unë ty nuk më intereson fare. S'më intereson. Fare. Të të nxjerr unë ty nga vetja. Po s'më intereson. Nuk më intereson të të nxjerr nga vetja. All inclusive. Sepse nuk kam ndërmend të merrem me veprime siç bën ti. Unë kam mënyrën time. Ti vazhdo bën mënyrën tënde të lojës. Atë që ke bërë deri tani, s'po e bën dot. S'po e bën dot. Se je bosh, je bosh komplet. Ka fundi me nxjerr informacione se janë për një flisht. Hajde të këshyrin. Allo. Po luan ti flliqur tani. Ti po luan flliqur pra tani, a e kupton sa keq po luan. Për 3 ditë, jam gjendë me ta kthy 3 muaj që ke bë këtu mena. Kë? Për 3 ditë jetën ta nxi. Se çfarë kam bërë unë këtu? Po vazhdo fol. Po them ti. Po do shpifësh. Sepse ti ke nejt me njerëz në shtëpi që kanë shpifur gjithë kohës. Dhe ti i ke mbështet. Unë ti për 3 ditë ta nxjerrë për hunë këtë. Po, nxirre, nxirre. Provoje. Veç me 2-3 sene. Provoje. Me kam këtë aftësi. Provoje, provoje në çik. Provoje një herë se nëse do ja dalësh. Provoje po, nëse më atë. Me ty valloj, po, po vetëm jeton E di që s'mer. E di që s'mer dot me mua se nuk e ke pa mundur. Je bo e butë e urtë. Se nuk mundesh dot. Nuk mundesh dot të merresh me mua. Nuk merresh dot me mua sepse e di që të shkon keq, merresh me mua. E di shumë mirë që të shkon keq, nuk të intereson ty. Ty nuk të intereson të merresh me mua. Po të intereson more se del jashtë. Po del keq në publik. Po të intereson ty të dalësh keq në publik. Prandaj s'merresh dot me mua. Prandaj. Veç do më kap me mu qëra. Jo, unë s'kapem me ty, po unë, unë ty të demaskoj. Kupton? Demaski. Po të demaskoj dhe sepse ti je bosh. Ti je komplet bosh. Ti s'ke asnjë gjë. Ti ke marrë copat e disa lojtarëve këtu, i bashkon tani edhe i përdor dhe i thua. Për mu flet historia. Dakord. Kush flet? Kush flet? Historia. Historia e kujt? Historia e fshatit tënd. Në Kosovë, historia e kujt? Për mu është historia. Kush ta tha Egli këtë gjë? Historia është. Jo, jo, ta tha Egli këtë.